qabaculsa, puthjen e mora. Në profilin e ti në Instagram, Luiz Ejlli ka publikuar një foto. E tjera është realizuar më së miri dhe edituar nga fansat e zjarë të Luizit, puthjen që a i dha Kiara Titos. Dëshira e ti u plotësua, e i dhëndër dhe Kiara nuste të dy së bashku duke e kurorëzuar dashurinë e tyre, gjë e cila ndodh vetëm një herë në jetë dhe kjo ndodh në Big Brother VIP Albania, ku është një dasëm që është në të gjithë shtëpitë shqiptare. Për më tepër, Luizi duket se e ka shijuar në maksimum, dhe për më tepër puthjen që Kiara i ka dhënë atij është një puthje e cila do të mbahet më gjatë. Kjo është një real love, kështu që mund të themi gjithashtu se kjo foto është një portret i personalizuar i Luizit edhe Kiarës.